Dimi juaj pas këtij operacioni të autoriteteve kosovare. Por realisht ne kemi ngritur si çështje që nga temi pas disa muajve të cilat ka marrë në ministrinë e shëndetësisë, kemi parë në atë kohë nga ish nga sekretari tanishëm Zotri Baldiqi, i cili gjatë punës së tij ka vërejtur disa anomali, pra jemi ndalur tek ato anomali dhe i kemi parë që realisht tregojnë për një zinxhir më të madh të keqpërdorimeve të cilat kanë ndodhur gjatë viteve të kaluara, dhe natyrisht është njoftuar edhe policia, njoftuar të gjithë aktorët e duhur, ku ka filluar dhe ka pasur edhe arrestime edhe më herët, pra ky është në vazhdim e arrestimeve të cilat kanë ndodhur, dhe është një diçka, një fenomen i cili ka ndodhur, po që ta them e mira e kësaj pune është që është tani në hetim dhe është ndalë, ta them ai këtë i cili ka vazhduar për vite të gjata në Ministrinë e Shëndetësisë. Pra që ta qartësojmë para opinionit publik, asnjë zyrtar nuk ka të bëjë me punën e tanishme të dikasterit tuaj, zoti Ismail, apo jo? Jo, dëmon këto janë avancet të cilat kanë qenë gjatë viteve të kaluara, dhe kanë filluar duke që nga viti 2014, mirë po të cilat janë shtrirë si në Ministrinë e Shëndetësisë, ashtu edhe në AKVPM-n, pra ka pasur edhe ide që ka edhe institucione tjera të shtrira, mirë po ajo që fa ne kemi vrejtur është që gjatë punës së sekretarit, pra sekretarit tri, cili është vendosur si UD pas arritjes time, ai ka vrejtë sa anomali të cilat edhe i kemi raportuar gjithnjë më lart dhe kemi pa që realisht nuk po barazohen mjetet financiare nga ato që konsiderohet që janë marrë. Për mu, pra ka qene papranueshme, natyrisht për çdo zyrtar që një gjë e tillë të lejohet vazhduhet, dhe kemi ngritur çështjen, është ngritur çështja nga zyrtar tek policia e Kosovës, ku siç po shihet më veç edhe ka ardhur deri te një vlerësimi tyre se ky duhet bëhet edhe arrestime. Si thash, arrestime ka pasur më herët, këto janë duke ndodhur ka gjersa po evoluon ky rast, duket se ka arrestime të reja, ashtu si ka pasur sot, dhe sa do të ketë ende të tjera, ne nuk kemi të njoftuar, mirë po e dim që do të bashkëpunojmë me organet e drejtësisë, sepse është e papranueshme mënyra se që janë keshpërdorur fondet ose paratë e taksapaguzve tonë. Zoti Ismaili, kush janë personat në fjalë me që nga autoritetet zyrtare kemi konfirmim vetëm të inicialeve, HD dhe MR, mund ta konfirmojmë se kush janë këta persona? Po, unë nuk do ta konfirmoj për arsye se nuk më ka ardhur ende zyrtarisht nga policia, unë kam ardhur vesh kështu, mirë po është, personi nuk është drejtor, është UD drejtori i financave, dhe ka qenë që nga një kohë e kaluar, mirë po besoj që ditë dhe të razë do të edhe vetë policia Kosovës do t'i jep emrat. Ajo që farun e di që të veprojmë ne është që të pezullojmë nga puna çdo akter i cili ka kontribuar që këto para të kesh përdorin. Mund të konfirmojmë se dhe këta dy persona janë pezulluar nga Ministria Shëndetësisë, zoti Ismaili? Njëri nga ta, nga informata që i kam tani, veç nuk punon më në Ministrinë e Shëndetësisë, por ka qenë një kohë zyrtar në Ministrinë e Shëndetësisë, gjërsa personi tjetër, arrestimi ka ndodhur pas, po më duket, ose në përfundim të orarit punës, mirë po unë mund të konfirmoj që pezullimit do të ndodhë për atë që është në orar, atë për atë që është në marrëdhënie pune me Ministrinë e Shëndetësisë. Cili është paralajmërimi, po e shohë kështu, për në punë si tjerë të Ministrisë Shëndetësisë nga ana juaj si drejtues i këti dikasteri, a do të ketë tolerancë për rastet tila? Jo, une, jo vetëm, jo e të një qërë, ne kemi bo një luftë madhe kundër korupcionit edhe në blerin e Barnave, ku kemi afro mbi 6 milion euro të cilat i kemi kursyer vetëm brenda një vitit nga blerit të cilat ka ndodhur me qmime shumë pjarta që është abuzu të monë qytetarë, taksapagues, po edhe pacientët tonë, edhe atëherë dhe tani porosia ime është e njëjtë. Nuk ka emër apo mbiemër mbi cilin mund të na ndalë në luftën tonë kundër korrupsionit. Në punës të gjithë zyrtarët duhet të punojnë në mënyrë të ndershëm, ata që janë duke punuar edhe sot në mënyrë të ndershëm, besoj që njihen krenar kur nga këto suksese, ndërsa ata të cilët nuk punojnë në mënyrë të ndershëm, siç jihet organet e drejtësisë janë duke bërë punën e tyre. Zoti Ismaili, një pyetje krejt, në fund nuk e di nëse bjen në dikasterin tuaj ose jo, por gjithsesi është një njerëz që i thot vetës si mjek popullor, i cili po ashtu është arrestuar sot nga policia e Kosovës. Bëhet fjalë për Hysri Peçarin, ai që njihet ndryshe si Burdushin. Ju ka bërë përshtypje kjo ose kjo nuk bie në dikasterin e Ministrisë së Shëndetësisë?
Nuk bie mbi dikasterin e Ministrisë së Shëndetësisë për arsye se kujdesi shëndetësor duhet shëndetësore, jo mbi çfarë do lloj njeriu që munduhet të të përfitoj nga fatkesia e dikujt, qoftë nga aspekti mental apo nga aspekti shëndetësor. Prandaj po besoj që kjo të jetë edhe një lloj thirrje për gjithë ata njerëz të cilë lëngojnë nga çfarëdo lloj smundje, që trajtimin ta marrin te profesionistët shëndetësor. Çfarëdo lloj lajtite tjetër nga njerëz tjerë, qëllimin e vetëm e kanë përfitimin financiar. Ismaili, faleminderit shumë që ishit me neve në këtë reagim të parë pas këtij operacionit policisë.